libri i dytë i Samuelit, kapitulli 19. Pastaj i than Joabit: ja mbreti qan dhe mban zi për Absalomin. Kështu fitore atë ditë u shëndrua në zi për të gjithë popullin, sepse populli dhe atë ditë të thuet, mbreti është i dëshpëruar për shkak të birit të ti. Atë ditë populli hyri fsheu razin e qytet, ashtu si largohi fsheu dhe tërtur pa ta që ambathnin gjatë betejës. Mbreti kishtë embulluar fytyrën dhe bërtiste me zëtë lartë. O birim, Absalom, o Absalom, biri im, biri im. Atër jo abi hyri në shtëpi të mbreti dhe i tha, ti sot mbulon me turp fëtyrën e të gjithë njërzve që në këtë ditë shpëtuan jetën tënde atë të bive dhe bijave të tua, jetën e bashkëshortes dhe të konkubinave të tua, sepse ti dashuron ata që të oren dhe oren ata që të duan. Sot ke treguar qartë për komandantët dhe ushtarët, nuk kanë asim vlerë për ty, dhe tani një kuptoj se po të ishte. gjallë Absalomi edhe ne të ishim këtë ditë të tërë të, të vdekur, atër do të ishe i knaqur. Tani pra të dil dhe foli zemrës së shërbëtorve të tu, sepse betojmë në emër të zotit se, po nuk dole, asin njëri nuk do të qëndroj me ty këtë nadhë, dhe kjo do të ishte fatkisia me madhe që të rënë që kur ishe i ri e dërë mësot. Atërë mbreti ungrit dhe ullë të porta, dhe kjo ju njoftuar tërë popullit duke thënë, Ja, mbreti është ullur të këporta. Kështu tër populli doli në pranit të mbretit. Ndërkash, ata të Izraelit kishin ikur se cilin në qadrë e vetë. Në të gjitha fiset e Izraelit, populli tër diskuton dhe thoshte. Mbreti nga të nga duart e armishve tanë dhe nga shpëtoj nga duart e filistenve. Dhe tani ishtë dashur të ikë nga vendi për shkak të Absalomit. Por Absalomit të cilin ne kishën vajosë mbret në bine, fëtish në betej, Dhe tani, pse nuk flisni për kthimin e mbretit? Atëherë, mbreti David dërgoi të thotë për ftrinjve Sadok dhe Abjathar. Foluni plegjve të Judës dhe u thoni atyre: Pse ju duhet të jeni të fundit për kthimin e mbretit në shtëpinë e tij? Sepse bisedat e tërë Izraelit kanë arritur deri tek mbreti, pikërisht në këtë shtëpi. Ju jeni vëllezër të mi, ju jeni kocka dhe mish im. Pse duhet të jeni të fundit në kthimin e mbretit? Dhe i thoni Amasas, a nuk je ti koska dhe mishim? Këtë më bëftë përëndia, ma dhe dhe më keqë në rrasë e ti nuk bësh për gjithë një komandant i ushtris në vend të Joabit. Kështu Davidi anoj zemrën e të gjithë njerëzve të judës, sikur të ishte zemra e një rjo të vetëm. Prandaj ata i dërguan t'i i thonë bretit, këthe o ti me gjithë shërbëtor e tu. Ata mbreti u këthu dhe arritin në Jordanë, dhe ata të Judës erdhën në Gilgal për t'i dalë përpara mbretit dhe për t'i siguruar kalimin e Jordanit. Benjamiti Shimei, bir i Geras, që ishte nga Baurimi, nxitoi me njerëzit e Judës t'i dalë përpara Davidit. Ai kishte me vete 1000 njerëz të Benjaminit dhe Ciban, shërbëtorin e shtëpisë së Saulit, me 15 bijtë e tij dhe 20 shërbëtorët e tij. Ata e kaluan Jordanin përpara mbretit. Ata kaluan me trap për ta çuar me familjen e mbretit dhe për të bërë atë që u dukej mirë për mbretin. Ndërkaq Shimei, bir i Geras, ra përmbys për para mbretit në çastin kur ai kalonte Jordanin. Dhe i tha mbretit: Mos më ngarko me asnjë faj, im Zot, dhe harro të keqen që shërbëtori yt ka bërë ditën që mbreti Zotria im dilte nga Jeruzalemi. Mbreti të mos e ket parasysh, sepse shërbëtori yt pranon se ka mëkatuar. Dhe ja, sot kam qënë i pari i të shtëpisë e Jozefit, që i dalë për para mbretit, zotër i stim. Por, Abishaj, bir i cyrë jahot, filloj të thotë, a nuk duhet të dënohet me vdekje e shimej, sepse ka malkuar njëri unë vajosur nga zoti? David i tha, që mardhën kam unë me ju, bit e cyrë që sot u treguat këndër shtartë të mi? A mund të dënohet sot me vdekje dikën e Izrael? A nuk e di valë që sot jam breti Izraelit? Pastaj mbreti i tha Mejt. Ti nuk e për të vdekur dhe mbreti u betua atij për këtë. Dhe Meliboshefi, nip i Saulit, i doli përpara mbretit. Ai nuk i kishte mjekuar këmbët, nuk e kishte harruar mjegrën dhe nuk i kishte lar rrobat nga dita që kishte ikur mbreti der në kthimin e tij në paqe. Kur arriti nga Jeruzalemi për të takuar mbretin, ky i tha: "Pse nuk erdhe me mua, Meliboshef?" A ju përgjish, o mbret, o im zot. Shërbëtori im më mashtroj sepse shërbëtori ytë kishtë e thënë. Unë do të qaloj gomarin, do tipë mbi të dhe do të shkoj me mbretin. Sepse shërbëtori ytë është qelaman. Përveç kësaj, a i ka shpifur kunder zotëris tëndë pran mbretit zotëris tim. Por mbreti zotëria im është një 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 dhe përëndisë, bëj pra atë të që do të pëlqejë. Në fakt të ratat është pisa atit tim nuk meritojnë gjithë tjetër veç vdekjes për para mbretit zotëristim. Mi qëtë atë, tjek ishe caktuar shërbëtorin të ndër ratat që hanë në tryezën rrezën të, të ndër. Prandaj, qëfar të drejte tjetër do të kisha për t'i bërtitur mbretit? Mbreti i tha, nuk është nevoja të shtosh fjallë të tjera. Unë kam vendosur, ti dhe të ciba ndajen i tokat. Ather, me fi boshethi, ju përgjish mbretit. Leti marr të gjitha, sepse mbreti Zotria i muk në paqen në shtëpinë e tij. Edhe Galaditi Barzilaj, zbriti nga Rogelimi dhe kaloi Jordanin bashkë me mbretin për ta shoqëruar Matan Jordanit. Barzilaj ishte shumë i vjetër, 80 vjeç. Ai e kishte furnizuar me ushqim mbretin kur ky ndodhi në Mahnaim, sepse ishte shumë i pasur. Mbreti tha Barzialit: "Eja me mua Muhamatan Lumit dhe on do të kujdesen për ushqimin tënd." pran meje në Jeruzalem. Por Berzilaj ju përgjigj mbretit. Sa vjet jet më kanë mbretur akoma që unë të shkoj me mbretin në Jeruzalem? Tani un jam 80 vjeç. A mund të dalloj akoma atë që është tek mirë nga ajo që është e keqe? A mund ta shijoj akoma shërbëtor atë që ha o atë që pi? A mund të dëgjojun akoma zërin e këngëtarëve dhe të këngëtarëve? Pse shërbëtor duhet i bëhet bar mbretit Zotërisë tim? Shërbëtori do të shkojë me mbretin Matar në Jordanit për një cop rruge. Po pse mbreti duhet të malaj me një shpërblim të tillë? Por lëre shërbëtorin tën të, të kthehet prapa dhe që unë të mund të vdes në qytetin tim pran varrit të atit tim e të nënës sime. Por ja, shërbëtori yt, Kim Ham, le të vi ai me mbretin, zotrin tim, dhe bëj për të atë që do të pëlqej. Mbreti u përgjigj Kim Hamit, do të vi me mua dhe un do të bëja për të atë që do të pëlqej ty. Po, un do të bëj për ty të gjitha ato që më kërkon. Kështu tër populli kaloi Jordanin dhe kaloi edhe mbretin. Pastaj mbreti e puthi Barzilain edhe e bekoj, dhe e bekoi dhe ajo u kthye në shtëpinë vet. Mbreti vazhdoi rrugën në drejtim të Gilgalit, i shoqëruar nga Kim Hami, Tër populli i Judës e përsolli mbretin dhe kështu bëri edhe gjysma e popullit të Izraelit. Atëherë Izraelit të Izraelitë të erdhin tek mbreti dhe i than: "Pse vlezritan njerëzit e Judës të kan marrë orazi dhe kanë bërë të kalojnë Jordanin mbreti, familja e tij dhe të gjithë njerëzit e Davidit?" Tër njerëzit e Judës ju përgjigjën njerëzve të Izraelit: "Sepse mbreti është fis ynë i afërt. Pse zemëroheni për këtë? Mos kemi ngrën vallë me shpenzimet e mbretit ose na ka dhënë ndonjëri dhurata, Por njerëzit e Izraelit ju përgjigjen njerëzve të Judës duke thënë: Ne na takojnë 10 pjesë të mbretit. Prandaj Davidi është më tepër i hyni se sa juaj. Për çfarë arsye na keni përshmuar? Ne kemi qenë ne të parët që propozuam kthimin e mbretit ton. Por fjala e njerëzve të Judës ishte më e ashpër se ajo e njerëzve të Izraelit. Dëgjuat letëzim nga Libri 2 i Samuelit, kapitullin 19.